Horoskopi ditor e shtunë, 22 nëntor 2025. Dashi. Marrëdhënia juaj me partnerin do të jetë e ngrohtë, plot bashkëpunim dhe kënaqësi. Do të keni të dy të njëjtat mendime për gjithçka. Shfrytëzojeni sa të mundni këtë ditë. Beqarët do t'i marrin gjërat me vrull, por ka rrezik të pengohen dhe të vriten. Kujdes, matuni mirë përpara se të veproni. Në planin financiar do t'ju ndihmojnë yjet të stabilizoni buxhetin. Demi. Plutoni ju premton momente të mrekullueshme pranë partnerit. Kujdes, mos provokoni xhelozinë e tij, sepse situata mund të ndryshojë menjëherë. Beqarët do të këmbëngulin shumë të krijojnë një familje. Bëni kujdes, sepse mund të takoni dikë që nuk ju përshtatet aq sa duhet. Perspektiva të mira financiare ju presin. Binjakët. Do të jeni me humor shumë të mirë gjatë kësaj dite dhe do të bëni shumë lëshime në jetën në çift. Ai që keni në krah do të ndihet edhe më mirë se kohët e fundit dhe do të kaloni mjaft momente të këndshme. Beqarët do të takojnë dashurinë sot. Më mirë qëndroni vetëm sesa të vuani nga premtimet e pambajtura. Në planin financiar nuk do të keni probleme. Gaforja. Nëse keni krijuar tashmë një lidhje, mundohuni me delikatesë të flisni me partnerin tuaj dhe të rregulloni problemet që keni pasur. Shmangni temat delikate. Dashuritë e beqarëve do të jenë mjaft të ndërlikuara. Tregohuni më të fshehtë që t'ia lehtësoni vetes gjërat. Në planin financiar duhet të keni një përmirësim të situatës. Luani. Do të jeni më sharmant se kurrë sot dhe do ta bëni partnerin të ndihet si mbi re. Dita do të jetë mjaft harmonike dhe nuk do të keni asgjë për çfarë të mërziteni. Beqarët do të kenë shumë mundësi të takojnë dikë që ju përshtatet së tepërmi. Përfitoni! Jupiteri do të bëhet aleati juaj në planin financiar dhe do t'ju mbrojë nga të gjitha problemet. Virgjëresha. Atmosferë e kontraktuar për jetën në çift. Herë do të ndiheni mirë dhe do të dashuroni ashtu si t'ju vijë. Dhe herë pas here do të ndiheni të mërzitur dhe të pakënaqur me partnerin. Do të jetë periudhë tranzicioni. Beqarët nuk do të kenë të reja. Në planin financiar do të realizoni transaksione shumë të mira dhe do të përmirësoni buxhetin tuaj. Peshorja. Do të mbizotërojë qetësia në lidhjen tuaj gjatë kësaj dite. Mos u shqetësoni sepse ndonjëherë njeriu ka nevojë edhe për ditë të tilla. Gjithsesi bashkëpunimi nuk do të humbasë. Beqarëve do t'u bëhet obsesion gjetja e partnerit ideal. Bëni kujdes, mos u zhgënjeni. Klima në sektorin financiar do të jetë e acartë, prandaj duhet të tregoheni të kujdesshëm. Akrepi. Pritet të jetë një ditë e bukur dhe plot diell kjo e sotmja. Venusi, planeti i dashurisë, do të krijojë ambientin e duhur për ju që të ndiheni rehat pranë atij që doni. Beqarët do të joshin së tepërmi. Bëni kujdes. Financat nuk do të jenë të mira, situata do të jetë e vështirë dhe nuk do të dini ç'të bëni. Shigjetari. Yjet do t'ua bëjnë më të bukur jetën në çift dhe do të ndiheni si në ëndërr. Ai që dashuroni do t'ju bëjë një premtim të madh për të ardhmen. Beqarët duhet të mos e humbin menjëherë shpresën, sepse do të kenë raste shumë të mira dhe mund të gjejnë dashurinë e vërtetë. Në planin financiar nuk do të keni asnjë problem. Bricjapi. Përmirësim i ndjeshëm i jetës sentimentale të çifteve. Pas një periudhe me shumë konflikte dhe debate, do të vendoset edhe një herë komunikimi. Ndjenjat do të jenë të forta. Beqarët do të jenë më sentimentalë, por duhet të bëjnë durim për të gjetur personin që u përshtatet. Kujdes me shpenzimet. Ujori. Jeta juaj në çift do të jetë në qendër të vëmendjes. Pasioni do të jetë më i zjarrtë dhe do të ndiheni mirë. Partneri do t'u shprehë më tepër ato që ndjen. Emocionet për beqarët do të jenë të shumta, por dashuria është ende larg. Do të harxhoni shumë para sot. Kujdes, sepse situata nuk është e favorshme. Peshqit. Ata që janë në një lidhje do kenë dëshirë të shkëlqejnë dhe të joshin sot. Nga ana tjetër do të keni mbështetjen e Venusit, i cili do të shtojë dëshirat e zjarrta. Beqarët ka shumë mundësi të takojnë personin që kanë menduar prej kohësh. Zemra juaj do të ndihet mirë. Saturni nuk do të favorizojë aspak financat.